Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Në gjendje të rënduar, do të të bëj copash, emrin tënd do e shkatërroj, Meri debaton me një tjetër banor. Meri dhe Gazi, dy banorë të Big Brother VIP, janë përfshirë në një debat të ashpër me njëri-tjetrin me tone kërcënuese. Të ulur në sallonin e shtëpisë, Meri është revoltuar pasi kanë përmendur moshën. Meri, guxove edhe një herë të ofendosh në moralin e njerëzve, do të bëj copash në kuptimin e mirë të fjalës, do shkrumboj ikonën dhe figurën tënde në çdo cep. Kaq mbaje mend. E kam atë forcë. Do të shkrumboj fare. E di unë se çfarë do të bëj. Do të bëj magji. Ndërkohë banorët e tjerë i kanë kërkuar Merit të qetësohet, pasi Gazi po e bën qëllimisht që ajo të nxehet dhe të dalë nga loja e imunitetit. Kujtojmë që në sfidën e imunitetit ka qenë skuadra e Romeos, në të cilën përfshiheshin Vesa, Roza, Rike, Heidi, Egla, Arta dhe Elvisi, që është shpallur triumfuese, duke fituar kështu imunitet në nominimin e ardhshëm. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.